Mbi 318.000 fëmijë nxënës nuk po vijojnë mësimin shkollor. Pothuajse secila familje kosovare e ka pa të mundur të organizojë funksionimin e vet të përditshëm për shkak të gjendjes së krijuar në përshkollat tona. Mbi 25.000 mësimdhënës gjithandaj Kosovës janë në kërcënim të sankcionimit financiar për shkak se me ta s'ka kush të dialogojë. Familjet kosovare po përjetojnë shtrëtimin më të rëndë të çmimeve në historinë moderne të Kosovës. Përballueshmëria e jetesës merr goditje të pasnjëshme pothuajse secilën ditë. Në më pak se një vit të gjysmë, secili nga qytetarët tonë ka humbur 1/5 e fuqisë blerëse të tyre. Dhe përderson besim në mëshirë të skemave sociale të panikut, një mendje kemi sot për përballueshmërinë e sotme, tjetrën e kemi për dimrin e vështirë energjetik që po i vjen Kosovës. Dhe në gjithë këtë mes, mbi 60.000 punëtorë janë larguar nga Kosova në 6 muajt e parë të vitit.